Bismillahirrahmanirrahim. Transmetohet se Ebu Bekri radiallahu anhu u taku një ditë me një burrë edhe ai i ofroi Ebu Bekrit ushqim. Masi e kryen ushqimin, ky person, pra ky burri, i tha Ebu Bekrit, këtë ushqim e kam pas ble me pare që i kom mashtru njerëzit kinse unë e di t'ardhmen, para se mu bo musliman. Atëherë Ebu Bekri u habit edhe kërkoi falje te Allahu edhe i vendosi gishtat në gojë e vjelli. Qaq shumë i dha zor sa veç që s'i nxerri edhe zorrët përjashta, pra komplet lukthin. I thanë disa njerëz, pse po jep qekaq siklet kur ti edhe nuk e ke ditë? Edhe S'ki nevojë me dhanë, është një herë ke hongër ushqim haram. Me thonë, pa dije, thotë Ebu Bekri, vallaj me ditë se kisha me dek, kish me m'dalë shpirti, jo vetë zorrët, po edhe shpirti, me qatë ushqim që e hongër haram, do ta bëja një gjë të tillë e nuk du. Asgja me met në veten time, kurrë n'jetë nga harami apo nga ushqimi haram. Ushqimi haram, pija haram, rrobat haram, janë sebep për me t'u nalë bereqetet e Allahu xhelleshanuhu. Janë sebep krejt ato të mira të cilat i ban qaj harami, qaj ushqimi haram, sikur me t'i djeg, sikur me t'i zhduk. Ulemat, dijetarët, e kanë përshkru çdo punë të mirë që e ban besimtari si një grumull me dru njëra mbi tjetrën. Edhe ushqimin halal, më falni, ushqimin haram, deshta me thonë, e kanë konsideru si një fitil ose si një fije shkrepsës të ndezur, që vendoset në mesin e qatyne drunve njëra mbi tjetrën, e cila mund t'i djegë që të gjitha, ose sikurse një grumull i madh me pemë të shëndosha, aty në mesin e tyne një pemë, një kumbull ose një mollë e kalbur, e cila i kalb të gjitha tjerat. Duhet me u rujt nga ushqimi haram. Shumë njerëz mendojnë që hajt se po arrij shpejt deri tek rrisku në forma haram. Ama mos harroni se rrisku është në qiell. Besimtar apo njeriut nuk i vjen ma shumë se sa që është caktuar nga Zoti, absolut, absolut, absolut. Veç ka me ardhë hisja vet. Ai do ta merr me halal ose do ta merr me haram, vetë e zgjedh. Don me bo horë apo don me nejt faqebardhë. Momentin që ushqehet me halal, e ka është rrit me halal, i ka ushqy fmijt me halal. Nuk ka mundësi Me i shku punët prapë, me i hup bereqete, fëmijët me i deviju, zakonisht nuk ndodh. Te fëmijët, dy gjërave keni kujdes, edukoni marë, sipas Islamit, edhe rritni me hallall. Kurrë mos u tutni për ta. Edukoni në rrugë të Zotit. Edhe ushqe me hallall, nuk ka mundësi ai, s'ka ka me dalë, se në trup, në fizik, është ushqy me hallall. Edhe përgatitjen ideologjike të tij, apo të saj, edukimin e ka sipas urdhnave të Zotit. Nuk ka mundësi. Absolut. Është rregull i prerë kjo. Njerëzve të cilët ushqehen me haram, pinë haram, veshmbathin haram, nuk i pranohen duat, i hup bereqeti, i hup respekti, i hup nuri n'ftyrë. Prandaj Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem e ka kritiku atë njeri i cili të gjitha sebepet për me iu pranu duaja i ka pas. Po megjithatë si nuk i është pranu duaja, se e ka pas një sebep të haramit për me iu pengu kjo dua. Ka thonë, e ka përshkru një njeri i cili ka qenë i pakrehur, i pa larë nga udhëtimi, i gjatë, ka qenë udhëtar, edhe krejt sebepet ka bo dua te Allahu, dua, dua, dua. Me ja pranu Zoti duan, e udhëtarit Zoti ja pranon duan. Po në anën tjetër thot, ushqimin e ka pas haram, veshmbathjen haram. Si me ja pranu Zoti duan këtij? Pra një prej sebepeve që humb bereqetin n'familje, që shkojnë sanet prapë, që s'pranohen duat, është ushqimi, veshmbathja, pra me nga mas haramit. Mjafto me atë që Allahu të ka urdhnu edhe largo prej asaj që Allahu të ka ndalu. Kush lën një haram për hir të Zotit, Allah ka me kompenzu me diçka më të hajrit. Kush lën diçka për Zot, për riza të Zotit, Allah e kompenzon me diçka tjetër. Absolut mos meno që ki me hup se se more filan punën, nuk bane dallavere në filan punën, nuk gënjeve në filan biznese. Absolut. Ka me dalë. Allahu xhaleshanuhu ka përmend pejgambert. O ju pejgamber, Kulu min at-tayyibat, hani nga hallalli, nga ushqimet e hallall. Edhe bëni punë të mira. Domethënë prej punëve të mira, ti nuk mundesh me bë punë të mira kur ti je tu hongër haram. Kur tani jeta jote është ashti yt, mishi yt, kocka jote, palca jote. Është rrit, është tu jetu me haram. Nuk mundesh ti me bë vepra të mira, të pengon diçka. Pastaj thotë ai tjetri, unë s'po muj m'u fal. Unë s'po më tërhek namazi, e, e, ti normal, qysh? Ja ejjuher rusul, o ju pejgamber. Hani nga ushqimet halal, të mira, edhe bani veprat të mira. Pra halalli e sjell veprën e mirë, të çon ka vepra e mirë. Keni kujdes, në mesin e vepra të mira, mos e vendosni një fije kashtë të ndezur apo një fije shkrepse të ndezur që me i kall me i prish gjitha ato. Kujdes, hani hallall, veç. Allahu ju rujt.